Visi të përshëndes. Ajde të përshëndes, jemi interesuar sërish nga spitali i traumës edhe mëngjesin e kësaj të hënë. Të paktën, më herët vetë mjekët na patën thënë që deri të hënën është vendosur që të mbahet në gjendje koma dhe më pas do të tentohej edhe lethemi zgjimi i tij nga kjo gjendje. Të paktën, ditën e sotme që unë jam interesuar në pranë spitali të traumës, me komunikojnë se gjendja vion të jetë e njëjtë avokatit, pra të jetë në gjendje të rënduar shëndetësore i hospitalizuar në reanimacion, më konkretisht në pjesën e intubimit, duke marrë edhe shërbimin mjekësor. Ditën e sotme, po ashtu është planifikuar që të bëhet edhe një skaner tjetër për të parë dëmtimet e avokatit dhe më pas, pasi të kenë dorë edhe rezultatet e skanerit, mjekët të cilët neurokirurgët që kanë ndjekur sokol mëngjesin, do të marrin vendim nëse do të tentojnë ose jo zgjimin e tij nga gjendja e komës. Aktualisht janë bërë ekzaminime dhe pritet që të bëhet edhe skaner dhe të kejë një rezultat më të qartë të dëmtimeve që ka në pjesë të ndryshme të kokës. Duhet thënë, të paktën edhe si që kemi komunikuar vazhdimisht me mjekët e spitalit të traumës, me grupin e neurokirurgët të cilët për ndjekin e dinamik në fakt e surin shëndetësore të avokatit, frakturat në kokë janë të shumta, ndonë se aktualisht ai të paktën ka dy fraktura kockore në kokë dhe po ashtu ka dëmtime të pjesës e përparme të trurit e po ashtu vetë mjekët kanë deklaruar që ka pasur edhe një hemoragji. Duhet thënë që të paktën grupi i mjekëve po e shohin këtë situatë në vazhdimsi, në vimësi për të marrë në fakt edhe vendime të tjera që ndoshta edhe mund të jenë më të mira për të. Vetë mjekët të cilët e ndjekin pohojnë që fillimisht gjendja avokatit, sa po ka marrë goditjet, ka qenë më e stabilizuar në fillim, por në orët e pasdites së 29 majit edhe ku u godit me mjetet të forta, filloi që të progresoi pasdite gjendja e tij dhe të detyruar në kushtet kur avokati mëngjesi po humbte në fakt edhe le të themi koshiencën, ata kanë qenë të detyruar që ta fusin në repartin e intubimit për një trajtim më specializuar. Të paktën mjekët e përcaktojnë gjendjen le të themi aktuale si një kom cerebrale, pra një kom e pjesës së pjesës së kokës së trurit të avokatit. Shpresojmë Aida që rezultatet e skanerit ditën e sotme të jenë pozitive, mos të ketë le të themi dëmtime të mëtejshme të plagëve që ka marrë, të hematomave që ka në kokë, ndërsa nga ana tjetër vetë mjekët kanë pohuar që pozitive në këtë mes ka qenë fakti që të paktën edema ose entja, siç e përcaktojnë ata, nuk ka pasur një lloj përparimi të mëtejshëm. Dhe si pas mjekve, kjo është një gjë pozitive. Shtuar këtu, si aspekt pozitiv që mund të shtonë shpresat për avokatin, është edhe fakti mosha e tij e re dhe mungesa e sëmundjeve bashkëshoqëruese, të cilat shpresojmë që të ndikojnë për mirë, që të ketë dhe një lloj përmirësimi të gjendjes shëndetësore. Kuptoj. Mesi shumë shkurt, se të atë rajtë edhe me të ftuarit, po përsa i përket e timeve, je në djeni, ka ndër një zhvillim interesant që po qonë drejtë zbardhës e në shpresat në fakin patur të këpërmirësimi i gjendjes shëndetësore të avokatit, dëshmia e cilit mund ndihmonte shumë në këtë proces, po kjo s'do të thotë që e timet nuk kanë vijuar. Ajde të fakt edhe me komunikime që kam pasur nga drejtoria e policisë vendore Tiranës ditën e sotme, të paktën më kanë komunikuar se janë në të njëjtin stat pjesa e timeve, vijojnë kërkimet për tre autorët e tjerë që janë shpallur në kërkim si autor të ngjarjes, ndërsa siç e pam në fakt edhe ditën e shtunë u dhanë edhe masat për porositsin e kësaj ngjarje të rënd zotin Drita Nano dhe njërin nga agresorët zotin Dorian Alia, ku gjykata vendosi për këta dy të fundit njëri i vedorzuar, më konkretisht Dorian Alia i vedorzuar dhe porositi Drita Nano i ndaluar me iniciativë nga policia, gjykata vendosi arrest me burg. Të shtunën po ashtu gjykata vendosi në fakt edhe masën arrest me burg në mungesë për tre shtetasit e tjerë që janë ende në arrati.
Elton Kasaj, Romario Tabaku, Drival Alia, të cilët kanë marrë pjesë në dhunimin e avokatit. Kontrollet janë shtrirë, siç ka bërë me dije në fakt edhe policia, janë shtrirë edhe në qytetet e tjera, veçse Tiranës, pasi kanë dyshime që mund televizin dhe të fshihen në qytete të tjera, ndërsa masa shtesë për kontrollin dhe evidentimin e tyre ka pasur edhe në pikat doganore, kryesisht në pikat veriore, si të paktën si një mundësi që mund të shihet nga autorët për të larguar jashtë vendit. Verifikimet e tim si dhe në këto momente kanë të paktën kanë dalë në konkluzionin që nuk ka pasur largim në mënyrë të lishme, sigurisht do ndaloheshin në doganë në rast se do kalonin kufirin, por nuk dim të themi nëse mund të jenë larguar ose jo në mënyra të tjera që janë të palishme. Pra, deri në këtë moment, sa i përket hetimeve, kemi zbardhjen e ngjarjes që është konflikti i pronësisë dhe le të themi arrestimin ose vendorëzimin e një personi si dhe arrestimin e porosicit tjetër, ku gjykata e la në buk, ndërsa tre autorët e tjerë, pjesëmarrës në goditjen e avokatit Sokol Mëngjesi, janë ende në arrati dhe ende nuk ka asnjë gjurm për të bërë të mundur identifikimin fillimisht të tyre, dhe më pas në sot e ditë e mundur edhe arrestimi i autorëve të kësaj ngjarje të rënë. Kuptoj. Nëse unë po të falenderoj për gjithë sa sollën në vëmendje në varësi të zhvillimeve, ne mund të jemi sërish së bashku dhe të vendimeve që mund të merren në spital për mirësimin të gjendjes shëndetësore. Kjo është ajo se çfarë ne presim për hirs vërtetës, sepse ndoshta siç e kemi përcjell, kjo hën mund të jetë vendimtare për mirë për gjendjen shëndetësore të avokatit Mëngjesit. Të përshëndes, faleminderit. Besi për gjithë sa sollën në vëmendje.